Rabitje banke në mes të ditës në Tiranë, rrëmbim personi në Fushkruj, rabitje me maska në Shkodër, rabitje me maska në Vlorë. Tonelata droge që qarkullojnë në Shqipëri përmes pikave tona kufitare drejt Europës, një pas një. Vendi po kalon ditë vështira, të sigurt janë vetëm një palë, të sigurt janë maskat, të sigurt janë grabicit, tritol vënësit. Qeveria në fakt ja ka dalë vetëm për një gjë, t'i lëshoj terren krimit. Sot, kërkesave të qytetarëve për drejta ekonomike i ka paraprirë kërkesa emergjente, legjitime, për rend dhe siguri. Ky regjim, ndërsa po i mjeron dhe po i varfron shqiptarët, i bëjnë ata të jetojnë me frikë e të luten që tritoli mos shpërthej nga qasti në qast në derën e tyre.